Demi Lovato na bërë i shëqëri në këto momente për të na dhënë mundësin dhe për të na afruar në fakt me Kosovën, do të shkojmë pikërisht në Kosovë për të marrë dhe për të ditur pak më shumë informacione në lidhje pikërisht me atë çfarë po ndodh, reciprocitetin e targave. Kemi parë që është bërë absolutisht një lajm popullor edhe në mediat shqiptare, është diskutuar shpesh, ku janë treguar dhe forcat policore kosovare në teren në pikërisht për të administruar këtë situatë. Jemi me zotin Lutfi Haziri, nën kryetari LDK-s, kryetari i komunës së Gjilanit dhe kandidat për zgjedhjet e 17 tetorit. Mirëmëngjesi, mirë se keni ardhur për herë të parë në programin ton, është kënaqësi e veçantë. Mirëmëngjesi për Gjilanit, falënderit shumë, është kënaqësia ime. Falënderit që jeni me ne në një periudhë ndoshta fort të ngarkuar, sepse fushata është përpara, zgjedhjet janë përpara, 17 tetori po afron. Ndoshta t'ju pyesim përpara se sa të kalojmë tek çështja e targave, duam të dim pak edhe se si po shkon për ju fushata dhe se si po shkon kjo periudhë. Falënderit shumë, në fakt unë kam vendosur të mos organizoj fushatë politike konvencionale, por kam organizuar fushat dhe solidaritet, që fushat në kohë pandemie, që nuk kupton gjithë angazhimim do tjetë në takime, në kontakte me grupet vogla, në vizita pune, por në fokus këtë këti tri opshri do tjenë kategoria apo qytetarët me kërkesa sociale, që la do të rikëthehen në kujdes të veçantë për të ndimuar dhe sepse Gjilani është për qendrave zhvilluara në juglindjet Kosovës, është qendra ma modhe ekonomike dhe ne kemë dalë për skemeve sociale dhe një skeme ekonomike dhe vetë punësimit dhe të krimit ambientit ekonomik që ndrushëm. Por do tjetë interesant, sepse në kom pandemie, po organizojmë këtë diçka tjetër dhe besoj shumë që do të ketë mirëkuptim më pas. Zotë Jasiri, dhe një pyetje përpara se të shkojmë pikërisht te çështja e targave. Jam kurioz të di si arrihet dhe menaxhohet dhe fokusi ndaj qytetit, po dhe fokusi ndaj fushatës. Ku e drejtoni energjinë maksimale apo arrini të bëni të dyja bashkë? Si vendosen e ekuilibrat praktikisht? Në fakt, prioriteti imi është detyra në zyret kryetarit të qytetit Gjilanit dhe deri pas ditë e vonë unë punoj në shërbim si pas detyres. Krejt vonë pas dite, deri në mbrëmje në hershme, sepse në Kosovë për e orës 21:30 është kufizim qarkullën të lirë, apo është aplikuara policore, të mbetën pak kohë për të organizu takime dhe skemen që e përmendan me herët në kuadrët fushatës dhe solidaritet në Gjilani. Duket si kur kokë dhembje madhe vazhdojnë të jetë për gjithë në shqiptarët, pjesa e dialogut me Serbinë, ka patur diskutime të vazhdueshme, ka patur ndërprerje të dialogut, ka patur fokusim të targat serbe dhe reciprocitetit. Qëfar pëndodh me këtë situatë dhe cili do t'ishte këndë vështrimi juaj personale apo edhe i LDK-s në lidhje me këtë ngjarje? Me thonë drejten, këtë më gjes të mirë, të bukur besa edhe në Tiranë edhe në Gjilanë, qështet politike në Kosovë gjithmonë në prak zgjedhjeve dhe pas zgjedhjeve, pas nërtimit qeverive, dhe në prak dhe situatave zgjedhore gjithmonë duhet pjellë situata që erënojnë jetën tonë. është dashtë ndështëta në këtë rastë hënë fëqi marveshja në Bruxelles e vitit 2016, në vlasme për një marveshja që 6 vite nuk është implementu, por është gjetë të tori këti viti me zbatu. Pra ju thoni që po përdoret pak për fushat? Jo pak për shumë, me të ndrejten, por kjo nuk është rapor, me herët është apliku tarifa ekonomike me përqindje nga qeveria e Zotit Thaci, apo dhe qeveria e Zotit Haredinaj, ka shfrydzu parimet e reciprocitetit, apo masat e vendosuna për shtrëngu raportet e dialogut, apo për të ndërtu relacione të bisedimeve me Serbinë. Tani Kosova është një situatë që kem boni hapara, po dy hapa mbrapa. Kjo është politika a Zotit Kurti, jo vetëm në dialog, jo vetëm në reciprocitet, po në gjitha
në gjithë kulturën e tij, po shihet që prej shkurtit e deri tash. Si dy hapa pas. Një hapë para në raport me reciprocitetin për targa, ndërsa dy hapa mbrapa në raport me dialogun, i cili është i formatum, i cili ka gjenë të zbardhën dhe i cili ka orare pune, dhe hapi i dytë mbrapa është raport me gazin, gasilësin, cilin Kosova du t'je përgjigje, është dosht t'je përgjigje, është dosht të reagon, dhe është dosht të krijon ambientin e mirë besimit që negociatat edhe lidhur me energjin në raport me gasin të sharon gradualisht. Situata e krijuar tash raport me Serbin ka shkaktu naturisht reakcionin e një numërit vogël të sërbëve të veriut. Prezenca e policisë shtetit atje duhet garanton personelin, stafin dhe qytetarët për qarkullim të lirë dhe për mbajtjen e detyres, por jo për zbatim, nuk dërgohet policia speciale për zbatim një vendimi cili ka të bëjë me dy tabela veturash, dhe cilat mund të ndrohen apo mund të arkohen me një mas të vogël, duke i vendos policë të trafikut në rrugë, e jo njësit speciale për zbatu këtë vendim. Do me thënë, ishte më shumë një lëvizje plateale për të bërë dhe për të në thojnë zarën në sy sa më shumë, sepse mund të zgjidhej dhe më kollaj si pas kësaj që sa po në thatë? Ambientin në veri nuk gudzon me leju, në verit Kosovës e kam pjallë për tri komuna atje që janë, me që është teritore i dominu me populatën pakit sërbe, naturisht që nuk lejon aksione politike të natyres e tilë pa kujdes, por jo në një masë të prodhimit zhurmës tilë, të aktivizimit gjitha potencialit polici speciale për zbatu një vendim të cili ka të bëjmë dy targa edhe me ishkry me një njësi të trafiku definitivisht. Kretë kjo është konë rafshën asaj që duhet vazhdo të dialogojmë, ne duhet vazhdo të bisedojmë. Është dashtë botët e ditën me ko edhe populatës Kosovës, edhe Serbisë, do të vendoset kjo datë, këtë kohë, këtë muj, masa në cilën ne besojmë që do të zbatohet, dhe aksionet e befasishme mund të kthehen në aksione të këqija për vendin edhe për Republikën tonë. Sa penalizon një situatë e tillë edhe qytetarët e Kosovës të cilët jetojnë në Serbi, sepse është duket situata e dyanshme? Mendoni se do të ndikojë tek ata? Definitivisht jetojnë. Gjilani është kufi me komunat shqiptare të Kosovës lindore dhe ne prej këtaj tavoline që në përflas janë vetëm 13 km apo është ma pak se 15 minuta vozitje dhere në Bujanovc apo në qytetin e Preshevës dhe me dvejtë në distancë ma të largët. Përflasmin për 70.000 qytetarë që ta është du të paguin të argën e ndrimit tabeleve të veturës apo të reciprocitetit, nuk ka pagesa aja që duhet 5 euro të kujzohet për zbatim, ata janë të lumëtër nëse Kosova fiton politikisht që t'jenë pjesë e kësaj pagese, po veshërsohet jetë atyre. Ata ka nevojt ditore të komunikojnë, qarkullojnë me Prishtinën edhe me Kosovën s'paku. Pjesa dominante të tyre, treg kryesore kanë Gjilanin, ata vinë, komunikojnë, punojnë, trektojnë në Gjilan, një vetëm shqiptarët e Luginës, Preshevës, po dhe të Kumanovës, në pjesën e Maqedonisë veriore. Ne do të tregojmë kujdes veçanda i këtyre banorve, ata nuk dalohen nga populata atjera. Fatë këtësisht, nuk dalohen, besoj që do të arrimë me refundu mjetët që ata do të me pagu, sepse të gjorët du të paguim 5 euro me në Kosovë dhe 5 euro autostratën marë në Tiranë. E kemë balansu në kujzime, kujzime financiare. Me qëse përmëndët pak edhe Tiranën, përveç 5 euro shitë që duhet paguar për autostratën, duke se raportet nuk janë fort të mira mes qeverisë, ose në një pamje të përgjithshme, mes qeverisë shqiptare dhe asajt Kosovës. Lidershipat më shumë. Lidershipat nështa. Si gjykoni këtë situatë, a shini një ftohje të mardhënjes?
Shihet një raport i ftohëm politik mes Kryeministrit të Republikës Kosovës, raport me Kryeministrin Shqiptar, Edi Rama. Mendoj që janë raporte personale në këtë rrafsh, nuk e di arsyen pse, për dresa nëse kemi parasysh Kryeministri Shqiptar ka pas raporte politike edhe njerëzore me shumë politikanë, Kryeministra dhe udhëheqës politik në Republikë Kosovës, nuk ka pas dalime ideologjike kur ka qenë raporti me kombin dhe me njerëzit që përfaqësojnë interesa kombëtarë. Por në raport të tillë, zoti Kurti të tensionume ka edhe me kryeministra të tjerë. Nuk është në raport të ofërt as me institucionet të BE-s pas takimit të fundit në Bruxelles, dhe po vazhdon sjellja politike e tillë, por shpresoj që do të përballohet. Krejt kjo ka të bëjë me dialogun në raportin me Serbinë, Kosova-Serbia, dhe Shqiptarët dhe Serbia, që në nënkuptojnë raportet Shqiptarët sërbë në Balkan, e që në rrafshin politik. Edhe Open Balkan, një kohësisht, aty duke se ka ndodhur dhe një loj përçarje, le ta themi, dhe pse s'është fjala e duhur ndoshta, por Open Balkan duke se pak e ka kthyer qeverinë kosovare kundër qeverisë shqiptare. Juve çfarë gjykonin lidhje me këtë iniciativë të kryeministrit Rama bashkë me Vučić dhe Zaev? Open Balkan për ironinë e kohës, iniciativa e mini Schengenit, Balkan e ka qenë e lindu në Kosovë nga ishtë prezidenti Fatmir Sejdiu në vitin 2007, dhe ka kemi arë një kohë që pas 13 vitesh mos me pranu si ide edhe si mekanizëm, për shak një arsye kërësore janë kufit e Kosovës. Kufit e Kosovës nuk janë të njohura nga Republika e Serbisë dhe nga Republika Bosne dhe Hercegovines. Pa njojnë e kufive politik, është të vështirë Kosovat përfshirë një mekanizëm regional, ku nuk njëhen në kufit zveti, ku ligjet aplikushme për dokumentet civile dhe për qarkullim moldra, që farën dogonat, do t'jenë të unifikuara. Nëse arrim e gjithë një formull, a ledhe kë mundet me edhe ka afru formull që të zhidhet kjo problem, atëherë Kosovës i pëshojnë arsyet me ik krijesës që quhet Jugoslavi e vogël, këtu në Prishtinë, sepse friga nga krijesat e tila e ka historinë të kaluarën, po jo në të ardhëmen. Qarkullimi i lirë i njerëzve na konvenon shumë ne si popullatë, sepse Bosnia e Hercegovina nuk i njep dokumentet e Kosovës, dhe edhe me tutje kemë vështërsinë komunikim me shtetin Bosnjak për shkak të faktorit sërb e kam pjallën. Dhe fundja, Open Balkan është krijesë plus 3, minus 3. Në 3 shtetet Balkanit përëndimur marim pjesë, 3 shtetet Balkanit përëndimur preashtohen nga kjo. Nëse arri matematikisht me përkëthy, ose do të bëhet forum me 6 shtete, ose do të bëhet dissolve organization, e cila nuk do të këtë kuptim të ardhën. Ndërkohë, nëse më lejoni, unë doja që të bëja një pyetje në lidhje dhe me figurën e Kosovës në përbot, që do të thotë, ne në këto momente, pa dyshim që zemrën dhe balin e kemi nga ju dhe ju shohim dhe ju ndjejmë në çdo lëvizje që bëni, por nga ana tjetër, si pas qirojnë këto lëvizje të Zotit Kurti ose këto ashpërsime të mardhënjeve me Serbinë të Zotit Kurti nga një sy ndërkomtar, dhe me dhe në shien si një gjë që ka një pasoj normale si rjedhoj, apo nuk janë gjëra fort pozitive në lidhje me syrin e botës si e shë Kosovën? Në rafshin evropian, edhe më tutje po shrijet si kryeministër që po kalon honeymoon, për kondër që po në 7 mujtë qeverisje, por 16 vjetë për pjekje, për të marë qeverinë dhe për drejtu, dhe herën e kalumë nuk arritin me përbalu 51 ditë qeverisje, tani është në mujtë në 7 dhe pjekje që ka një përpjekje me ofrun tavolinën e bisedimeve, jo për të takuar, po për të negociuar. Deri tani, zoti Kurti ka tregu ka dëshmërinë e takimeve, por jo të negocimit me zotin Vučić në çështjet që duhet
Kosova dhe Serbia të arrin një marveshje gjithë përfshirëse. Në planin Euroatlantik ka një presion në matë dukshëm, pas mbylljes qështjes Afganë tashmo dhe dakdisës ati popullin në përdynjo, është këthy fokusin në Balkan dhe është këthy në Prishtinë dhe në Beograd. Është emnua emisari special nga State Department dhe kërkohë dinamikë e re. Fokusi është serios dhe nuk guxojmë me humbur momentumin që po ndërtohet në këtë rrafsh, jo vetëm për shqiptarët, por edhe për Serbinë, edhe për shtetin Serb dhe për Serbët në Balkan. Zoti Lutfine, ju falenderojmë shumë që keni qenë me ne në këtë periudhë, sikur se thamë që në fillim të ngarkuar zgjedhjesh, edhe ju urojmë suksese me fushatën. Shumë falenderit, një ditë mirë në Tiranë dhe Shqipëni. Falenderit shumë. Përshëndetemi së bashku, ndërkohë miqdashur edhe bashkë do të shkëputemi për pak, duke qenë se do të shkojmë publicitet. Vetëm publicitet. Vetëm publicitet. Rikthehemi tek ju, tek qytetarët me Vox Pop.